Kërkojmë 20%. 5.327 euro janë vendosur në gjykatën, por nuk po na jepen. Pse s'ju jepen? Nuk po jep qeveria, nuk po i lejon. S'është bordi i kompletuar, nuk janë kompletuar që s'sojnë. A ju ka dhënë varë përgjigje deri më tash? Asnjë përgjigje. Po sot qeni mbledhë këtu, ka dhënë më taku dikush? Sot jemi të në mshirën e Zotit të dyrët, në sokaqet Prishtinës. A ju dhënë përgjigje dikush prej qeverisë? Askush, vetëm i kanë bërë zid policinë. E jonë të nautur neve. A, është të vërdet që më arët ju kanë thonë që jenë të hongër drekë dhe pas drekës? Kanë thonë, jenë konë të hongër drekë, jenë këthypi drekës, neve asë nuk na këshyrin. Deri kur të qëndroni këtë? Deri nesër, e mas nesër burnakia që të.